Qytetarë të ndëruar, ky vllau jon 19 vjeçar është i semuar, nuk mund të flet, nuk mund të ecë. Ju kisha lutë gjithë bashku që të bëjmë dua që Allahu sjell shërim. Qytetarë të ndëruar, këtu jemi në qytetin e Pejës të familja Lajqi, 4 antarë, kemi janë me ndimu me pakurqimore, me pampersa. Kjo familje pas ka këtë djallë të semuar, 19 vjeçara, bo? Peshen edhe vetë nuk mund të ecë, vetëm zhak, peshen edhe vetë. Kjo familje ka pas këtë djallë për trajtim në Turki, nuk ka shërim, por e lësë Allah në madhruar që cjellë mrekullira. Na tash do të bisedojmë i pika shkurta me këtë motrën tonë për halë dhe dertët e kësaj familjes. Për shëndet një motrët. Motrën ndëruar nga të regoni halë dhe dertët e juja. Për tjo, qështu kira pasë për 3 vjetë dhe Turqi, këj ka lindë qështu. Ka lindë, da? Po, për ma 2 vjetë e 3 mujë kina morë dhe shështu si ashtë. Në të mjeku në Prishtin. Si e ka që të poshti kur izor shtremt, të kungë në shpin, atë e na pra 3 vjetëve, për shërim për aty, në ata mjeku 50-50, e u tot me veshtin operacion, kom nejtë 11 ditë aty, edhe u këthyjmë atëna, qështu me i rrugë djallit 150 euro, po kalujmë qështu. Mo të rëndëruar, kjo banes nuk është e juja, po? Jo. A keni troje të juja, kon? E kemë në atjerë, në katu, në Nabërgjan. A punon një kush asi e tonë? Jo, jo, me punu jo. Mo të rëndëruar me qandim sociale, vetëm me 125 euro, a? Me 150. Me 150 euro. A moni mi adonë nga to? Jo, në zërse, me pampirësa të djallit, se në që të i bleta diqka, një fashoqati si e murin buken për tit. Motër e ndërua nga peshojmë edhe vetë që këtë djali është i semur, por na do të mundohemi të ndimojmi, por në drejtëri donatorve qëfar ki nevojë për në ndimu t'i vlo të onë. Pa i pampirë sa për duhet, se në është i murë që shto, si ko gja problem pak me jetu, me një rrugë dvokë, me një 150 euro, që shto, se në është i murë e pampirë sa që shto, Mo të rëndërua, na kemi orë në kërkesën e juaj për një transmitur rjetës sociale, për një po donator, për një dollë në ndim prapë. Sa here kemi orë me pak ushqimore, me pampersa, për një dollë në ndim. Nga një vloj joni i cili ka dëshiru që tjetë anonim. Vlëzër të ndërua, përshen edhe vetë këtë familje, 4 antare, pas ka këtë jalë të muar, 19 vjeqar, gjendje shumë vështirë, si pas sëj motrës, që po thotë që e kam pas për trajtim jashtë vendit, pra në shtetin e Turqisë, por nuk ka shërim, kështu që t'i dalim në ndim, beshen edhe vetë, kjo familje kërkon pampersa, ushqim për këtë femion, po kësa here kemi orë një dimu me pak ushqimore, me pampersa, e lusë Allah në gjithësit që cjellë më rëkullira dhe të shëron. Vëllaj, në është të sotë, pampersa, se në ushqimore, se këmë tuven, me një rrugës për me adalim, se... Burri atë punon, po? Jo, burri, jo. Edhe ajo është i semur, që shtu përsa kryet i dhamë shumë në gatina, për kërët për qypsi, për të qypsi. E lejnë Allah. Motër në ndërua, dhe vazhdojmë i marim i pa të përshimur. Po. Hajde, bismillah.